aynı önde Vitiorado'nun düştüğü. Ziyarette zvatra yan aktive policia procedime për zjervënje. Rama për gazirën sërbe një një Kosovës në Serbia zhivja për fundimtare. Kërë madhe me lërë i lijal, vendi për shkon drejtë diktaturës. Greqia për i gjithë është në të larë vion të përbalet në zjarën. Përshëndetje të ndëruar dhe shikues, do të jemi së bashku në edicionin informativ në Shiak Televizion. Gjatë 24 orëve të fundit, në të gjithë vendin janë shënuar 5 vatra zjarri në qarqet e Tiranës, Korçës, Vlorës dhe Gjirokastrës. Specialistët e emergjencave civile janë duke mbajtur situatën në monitorim të vazhdueshëm në të gjithë vendin. Drejtoria e përgjithshme e emergjencave civile përsëri thirrjen drejt të gjithë qytetarëve që në rast se konstatojnë zjarre të njoftojnë më njëherë në numrat e emergjencave. Emergjencat civile raportojnë për 5 vatra zjarri në qarqet Tiranë, Korçë, Vlorë, Gjirokastër. Gjergun Vlorë janë ende aktive vatrat e zjarrit në territorin e bashkisë Finiq dhe Delvin. Situata ka qenë problematike në fshatrat Janicat, Leshnice Sipërme dhe Leshnice Poshtme, bashkia Finiq, si dhe në fshatin Vergo, bashkia Delvin. Në ndim të forcave zjarrfikëse, punonjës të bashkisë, punonjës të pyjorës dhe banor të zonës, është angazhuar dhe një helikopter duke shuar të gjitha vatrat e zjarrit. Në qarqun Tiranë vijon aktive vatra e zjarrit në fshatin Sinaballaj të bashkisë Rogozhin. Zjarrfikësit dhe forca ushtarake të mbështeturat nga helikopter po punojnë për shuarjen përfundimtare të vatrave të zjarrit. Në qarqun Gjirokastër kanë vazhduar të jenë të ndezura disa vatra zjarri në Jorgutca të bashkisë Dropull, si dhe në fshatin Voska të bashkisë Gjirokastër. Zjarrfikësit dhe forcat ushtarake kanë punuar duke shuar plotësisht zjarrit në Voskat. Në qarqun Korçë është riaktivizuar zjarri në pyllin me pishë në fshatin Panarit, bashkia Korçë. Në vendngjarje kanë shkuar zjarrfikësit me mjete të mbështetura nga forcat ushtarake, por kërkohet ndërhyrje nga ajri për shkak të vështirësive të terrenit. Në operacione për shuarjen e zjarreve janë angazhuar 50 punonjës zjarrfikës, 7 automjete zjarrfikëse, 60 personel nga forcat e armatosura të ushtrisë, 28 punonjës topiores dhe të bashkive të mbështetur nga helikopter. Një pjesë e mirë e zjarreve që kanë goditur vendin javët e fundit janë të qëllimshme dhe motivet kryesisht janë dy. Policia e shtetit raportoi në prokurori në lidhje me hetimet për zjarrvënje në zona të ndryshme të vendit. Sipas uniformave blu janë identifikuar 35 persona si përgjegjës për 34 vatra zjarri në mbar vendin. Policia thotë se motivet kryesore të zjarrvënjes së qëllimshme janë dy: hapja dhe ripërtëritja e kullotave dhe hapja e tokave të reja. Policia thotë se 12 prej të dyshuarve janë ndaluar, 9 të tjerë po ndiqen me akuzën e zjarrvënjes së qëllimshme në gjendje të lirë dhe 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Gjithashtu policia thotë se është e angazhuar në shërbime shtesë për parandalimin e zjarreve, ndërkohë që mbi 3500 punonjës të saj janë në terren për fikjen e flakëve. Kryeministri Edi Rama në një intervistë në gazetën serbe Blitz ka vlerësuar si mbresilënos angazhimin e javëve të fundit të Aleksandar Vučić për zgjidhjen e çështjes mes Serbisë dhe Kosovës. Rama ka theksuar se njohja e pavarësisë së Kosovës është e vetmja rrugë. Gjithja e problemit të Kosovës është e thjeshtë, njohje të plotë të Republikës së Kosovës nga ana e Serbisë. Por, kur të futem në këpucët Aleksandar Vučić, jam i vetëdijshëm se kjo gjë është më e lehtë të thuhet se sa të bëhet. Kështu ka deklaruar kryeministri Edi Rama. E respektoj shumë iniciativën e Aleksandar Vučić që thërret për dialog të brendshëm për Kosovën, dhe në këtë formë të ballafaqohet direkt dhe në mënyrë jo tradicionale me të kaluarën, ka thënë Rama për të përditshmen serbe Blitz. Ai thotë se në tekstin autorial të Vučić, në të cilën bëri thirrje për dialog të brendshëm për Kosovën, ka mundur të ndjej dhimbjen e vërtet dhe në të njëjtën kohë angazhim brendshëm, dhe thekson se pas këtij hapi të parë Vučić ka vazhduar të zhvilloj vizion shumë të guximshëm për të ardhmen e Serbisë e Kosovës. Momentalisht thon ai, mund të themi se është me rëndësi të punojmë shumë të gjithë së bashku për të gjetur zgjidhje të qëndrueshme, direkte dhe jo tradicionale. Të gjithë duhet të kemi në mendje se gjetja e një zgjidhje për këtë çështje është në interes të të gjithëve, jo vetëm të shqiptarëve. Ndërsa ndaj
martes të shefi të diplomaci serbe. Lëvica Dačić që problemi Kosovës të zgjidhet me ndarje, Rama mendon se nuk ndimon nëse niset nga kjo. A i thot se kjo është një propozimi pazakon, si kurse edhe a i për mes të cilit edhe Serbia do të duhet ndarë dhe që Lugina e Prishevës të bashkoj me Kosovën, apo Kosova të bashkoj me Shqiprin dhe Serbia të njoj një Shqipri të tjilë. Si pas fjalve të këti, raportet me Serbis dhe Shqipris nuk janë më të mira si që kanë qënë ko më parë, por janë më të mira si që kanë qënë do njëherë. Duke e kujtuar deklaratën e ti se nuk e preshton bashkimin e Shqipris me Kosovën nëse nuk ka integrim europian, Rama thosë ajo është një përfundim trivial dhe jo plan as kërcenim e madhja as dëshirë. Lëvizja rinore për integrim startoi mbrëmjen e djeshme për të 9-in vit Ravasi, aktiviteti në bregdetin e Jalës me pjesëmarrjen e qindra të rinjve e të rejave nga gjithë Shqipëria. Në këtë ceremoni mbajti një fjalë për shëndetse, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, e cila theksoi se rinja shqiptare ka mision bashkimin për të mbrojtur të ardhmen e vendit që si pasaj ndodhet në Udhëkryq. Lëvizja rinore për integrim startoi mbrëmjen e djeshme për të 9-in vit Ravasi, një aktivitet në bregdetin e Jalës në Vlorë ku qindra të rinj të reja nga gjithë Shqipëria. Antarë dhe simpatizantë të këtij forumi rinor u bën pjesë e kampit me aktivitete politike, kulturore dhe argëtuese. Në këtë ceremoni mbajti një fjalë për shëndetje kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, e cila theksoi se rinia shqiptare ka një mision që të bashkohet për të mbrojtur të ardhmen e vendit që si pasaj ndodhet në Udhëkryq. Dhe sot Shqipëria është në mes të ty. Kryqi pa një orientim. Kemi një qeveri që nuk e dim se çfarë është, ka dhe ministrat LSI-s, ka dhe ministrat Partisë Demokratike, ka dhe ministrat Partisë Socialiste. Kemi një parlament që do të mblidhet mbas disa javësh. Kemi dhe një situatë ekonomike dhe politike e cila zoditë dhe më shumë. Ajo galupi nxjerr që 56% e shqiptarëve duan të ikin nga Shqipëria, ndërsa Eurobarometri nxjerr që 56% e shqiptarëve janë shumë të lumtur nga ekonomia që përurzon në Shqipëri. Pra çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që ne nuk kemi një objektiv, ne nuk kemi një qëllim. Prandaj sot LRI-a më shumë se kur ka një objektiv shumë të qartë, dhe jo vetëm LRI-a, por të gjithë të rinjtë e treja të Shqipërisë. Shqipëria ka nevojë për një forcë të majtë politike. Si pasaj në Shqipëri e majta e vërtet po zbehet dhe vendi po shkon drejt diktaturës. Që e majta në Shqipëri çdo ditë më shumë po zbehet. Po zbehet dhe po mbulohet nga pluri i oligarkëve, nga pluri i një politike e cila çdo ditë dhe më shumë kërkon pushtet palimit dhe çdo ditë dhe më shumë po e venit të majta në Shqipëri duke e kthyer në një nga vendet jo me demokraci të munguar, por siç quhet në Wikipedia, po të lexoni fjalën demokraci, do ta shikoni që Shqipëria quhet një vend hibrid. Pra nuk kemi as në demokraci dhe as në diktaturë, po po shkojmë drejt diktaturës kur çdo ditë dhe më shumë po shikojmë se si përfatet e secilit nga ne vendos një individ i vetëm. Në ceremoninë hapëse të kampit, kryetarja e Lëvizjes Rinore për Integrim, Florida Kërpaçi, tha se vetëm të rinj dhe të rejat e LRI-s të gjithë së bashku do të realizojnë ndryshimin për vendin. Ndërkohë, kryetari i grupit parlamentar, Petrit Vasili, u shpreh se rinja shqiptare meriton më shumë dhe se me ambicie dhe atë dashurinë e tyre do ndërtojnë Shqipërinë në ëndrave të tyre. Një 31 vjeçar është arrestuar nga policia e Fierit. Ndalimi i tij u bë pasi prokuroria e Fierit ka nxjerrë urdhër ndalimin për veprën penale vrasje me dashje mbetur në tentativë. 31 vjeçari dyshohet se në prill të këtij viti ka goditur me mjet e prerse shtesën me inicialet MZ. Dyshohet se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta. Policia e Fierit ka ndaluar një 31 vjeçar të shpallur në kërkim me akuzën e vrasjes me dashje të mbetur në tentativë. I arrestuari është shtetasi JK, banues në lagjin 15 tetorit të qytetit të Fierit. Ndalimi i tij u bë pasi prokuroria e Fierit ka nxjerrë urdhër ndalimin për veprën penale vrasje me dashje mbetur në tentativë. 31 vjeçari dyshohet se në aprill të këtij viti ka goditur me mjet e prerëse shtetasin MZ, banues në lagjin Kongresi i Përmetit. Dyshohet gjithashtu se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta. Një person është arrestuar pasi akuzohet se ka marrë peng një Shkodran për shkak se ky i fundit i kishte një borxh të pashlyer. Jo zyrtarisht flitet për një shumë 3 deri 4000 euro. Informacionet e para bën të ditur se mes DG banorëve Lipojës dhe PN ka patur një marrëveshje për kthimin e borxhit mbrëmjen e Sanës. Palët janë takuar për situata shumë shpejt është përshkallëzuar pasi viktima nuk i ka kthyer borxhin. Në këtë moment personi që dyshohet si autori i kësaj pengmarrje ka nxjerrë armën dhe nën kërcënimin e saj ka detyruar viktimën të futet në bagazh
garazhin e makinës. Policia është vënë në ndjekje gjatë gjithë natës dhe ka arritur të arrestojë vetëm mëngjesin e sotëm. Nga shërbimet e komisariatit të policisë PUK, në bazë informacioneve të marra në rrugë operative, dhe pas një pune të mirë organizuar u bë mundur ndalimi shtetasit PP 23 vjeç pranues në fshatin Dush PUK. Ndalimi këtij shtetasi u bë pas në datë 22/6/2016, është pallur në kërkim nga komisariati i policisë PUK për veprën penale kultivimi bimave narkotike, ku gjykata e shkallës së parë PUK me vendim numër 226 datë 23/6/2016 e ka dënuar me 3 vite e 8 muaj burg. Materialet i kalojnë për veprimet të mëtejshme prokurorisë së rrethit gjyqësor PUK. Bashkia e Tiranës ka vijuar edhe këtë të martë aksionin ndaj pikave të karburantit që duhet të riliçensohen. Aksioni u fokusua tek rruga Durrësit, komuna e Parisit dhe zona e Ish-Bllokut. Aktualisht janë kontrolluar 24 subjekte, nga të cilat 15 janë bllokuar. Këto biznese duhet të rifreskojnë dokumentacionin duke ju nështruar edhe pagesës së re të licencës, e cila është rritur ndjeshëm për këtë kategori. Si pas bashkisë kryeqytetit, deri më tani, kanë aplikuar në këtë institucion 24 njësi tregtare për të pajisur me licencën e re. Në total, në kryeqytet rezultojnë 173 pika karburanti, se cila prej tyre duhet të paguaj një shumë prej 3 milion lekësh të reja për të rifreskuar licencën që do të jetë vlefshme për 5 vjet. Washington Post ka botuar një tjetër artikull mbi projektin e turizmit të qëndrueshëm që po zhvillohet në zonën e kanjoneve të Nivicës. Shkrimi është botuar në mediat më prestigjioze në botë. Lëmajat e larta në jug të Shqipërisë, në rrugët gjerpëruese ku më shumë kalojnë vitë se sa makinat, ndodhet një grup fshatrash, ku duket se koha është ndalur prej dekadash. Me këtë fjali nis një artikull i Washington Post kushtuar vendit tonë dhe përpjekjeve për të tërhequr më shumë turistë. Qumshti i Delis ende transportohet me gomar për tek djathë të bërë syk lokal. Fshatarë të moshuar ngjisin malin për të mbledhur rigon të egër dhe bim të tjera. Ritualet e vjetra të ndezjes së shërimve për të nderuar lisat e lashtë, të kulure të shenjtë mbahen ende gjallë, nëse askush nga ata që i praktikojnë duket se e di pse dhe se si kanë lindur këto rituale. I pozicionuar për gjatë një shkëmbi pas rënojave të një fortese të vjetër, fshati Nivicë është i panjohur për shumë njerëz edhe në Shqipëri. Por një projekt ambicioz synon që ta hap atë për turistët, të cilët duan të zbulojnë bukurinë natyrore të jashtëzakonshme dhe stilin e jetës së fshatit në zonat më të izoluara të vendit. Po bëjmë një projekt pilot rreth konceptit se si të lidhim komunitetet rurale që janë shumë afër vijës bregdetare, por që nuk janë ndihmuar kurrë nga turizmi bregdetar, ka thënë Aurontari, i cili kryeson Agjencinë Kombëtare Bregdetare të Shqipërisë dhe drejton projektin Nivica. Atraksionet e zonës janë të shumta, burime me ujë të kristal të rrjedhin nëpër kanione dhe gryka, duke përvijuar peisazhin, ura të vogla prej gurit të epokës osmane, të paprekura prej shekush, ende kalojnë sipër kanaleve, kur perëndon dielli, barin çojnë kopetë tyre në vath të vogla për të mjel ato, dhe si çdo gjë në Ballkan, rajoni është i zhytur në histori. Për momentin vizitorët janë kryesisht udhëtarë të rinj me çanta shpine, të cilat vijnë nga vendet europiane, ecin përgjatë shtigjeve të lashta të Shqipërisë dhe kalojnë natën në një fushë që shumë larg fshatit. Tare thotë se rreth 150 turistë kanë vizituar fshatin gjatë muajit të kaluar, kryesisht në Republika Çeke, të tërhequr nga komentet në rrjetet sociale nga një ekip çekësh që kanë punuar në përcaktimin e shtigjeve shekullore, si shtigje për ecje. Por zona është ende larg të qenit një udhë rrahur. Shumë prej atyre që jetojnë në Bregdet, në anën tjetër të maleve, nuk kanë dëgjuar asnjëherë për Nivicën. Turizmi ishte një koncept i huaj dhe fshati ishte në një gjendje të përgjithshme rënimi. Shumë nga vendasit ishin zhvendosur në qytete dhe zona të tjera të vendit. Për shkak të një infrastrukture ose shërbimesh minimale shtetërore, menaxhimi i mbeturinave konsistonte kryesisht në hedhjen e tyre nëpër lugina ose rrugë. Puna fillestare e projektit ishte pastrimi i plerave si brenda fshatit, ashtu edhe në luginën aty pranë. Tani sheshi i fshatit është pastruar dhe fshatarët kalojnë me vite tyre në për rrugë, ku zhurma e çekiçeve që godasin gurin bën njehon për mes nxehtit të zjarrt të verës, teksa muratorët punojnë për projektin më të madh dhe të vetëm të fshatit, një bujtinë re e planifikuar për të përfunduar pranverën e ardhshme. Projekti në tërësi përfshin rekuperimin e ndërtesave të vjetra që do të përdoren si bujtina dhe për të ndihmuar vendasit të nisin aktivitete private duke transformuar shtëpitë tyre në bed and breakfast.
Dallon Dyshemberjo, një vendas e cila u largua nga fshati dy dekada më parë për të zhvendosur në qytetin e Vlorës, sot se projekti ka ngjallur aq shumë shpresë për fshatin saqë ajo po mendon të kthehet përsëri aty. Më rëndësishme, një pjesë e projektit përfshin transformimin e shtegut që do të çon në fshat nga qyteti më i afër, ai i Tepelenës. Një rrugë plotësisht aksesueshme. Kryeministri Edi Rama publikoi sot artikullin e plotë në Washington Post, një brek që synon të adhërojë turistë në fshatrat e thella të Shqipërisë. Përmes postimit në Facebook, Rama uron mirëmëngjes e një ditë të mbarë me artikullin për një vizën e bukur botuar në Washington Post. Duke e filluar nga data 25 gusht deri në 10 shtator, nxënësit e klasave të 9-ta dhe të shkollave të mesme duhet të nisin blerjen e teksteve shkollore për vitin e ri shkollor 2017-2018. Përmes këtij njoftimi angazhohen të gjithë drejtoritë arsimore të bëjnë publike tekstet që do të blejnë nxënësit dhe pikat e licencuara nga Ministria e Arsimit dhe Sportit për tregtimin e tyre. Sipas urdhrit, subjektet e licencuara duhet të lejojnë të blejnë nxënësit vetëm tekstet me hologramën e Ministrisë së Arsimit e miratuar zyrtarisht dhe të mos tentojnë të shesin asnjë lloj teksti jashtë katalogut të miratuar nga autoritetet arsimore. Komisioni i administrimit dhe mësuesit janë të vetmi që bëjnë përzgjedhjen e teksteve mësimore. Libra duhet të përzgjedhen me konsensus, e kur në komision mungon kjo dakordsi, atëherë duhet të zgjidhen me votim. Gjatë vitit 2016-2017, qeveria u angazhua për atë që konsideroi reformë në tekstet shkollore që nxënësit të mësojnë me tekste nga Oxford, Cambridge dhe Pearson. Në këtë reformë u hoqën qindra botime që vinin nga alter teksti pas shqecimeve të mbritura nga mësuese prindur për shkak të gabimeve dhe skandaleve në përmbajtjen e tyre. Për arsimin para universitar, viti shkollor 2017-2018 do të nisë në datën 11 shtator. Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, Bashkia e Tiranës po vijon me rikonstruksionin e shkollave. Kryebashkiaku Erjon Velije inspektoi sot punimet që po kryen në shkollën Siri Kodra, prej nga ku siguroi se gjithçka do të jetë gati në shtator për të mirëpritur 600 nxënësit që mësojnë në këtë shkollë. Bashkia e Tiranës po vijon me ritme të shpejta rikonstruksionin e shkollës Siri Kodra, duke riabilituar të gjitha institucionet arsimore në territorin e njësisë administrative nr. 8. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velije, i shoqëruar nga deputeti i Partisë Socialiste Ervin Bushati, inspektoi punimet që po kryen në shkollën Siri Kodra, pra nga siguroi se gjithçka do të jetë gati në shtator për të mirëpritur 600 nxënësit që mësojnë atje. Ne do të punojmë gjatë gjithë muajit gusht, pa ndërprerje dhe ditët para të shtatorit, por të siguruar që gjitha këto kantiere të hapura në Tiranë të përmbyllen, ku të vinë familjarët edhe nxënësit nga pushimet, të ngjitur një Tiranë jo vetëm më të mirë në lagjet e tyre në rrugët hyrëseve dalëse, po sigurisht edhe në vendet ku do kalojnë shumicën e kohës, që janë lagjet, komunitetet. Velia i siguroi se gjithmonë e më shumë investimet e bashkisë do të përqendrohen në marrjen e masave edhe për instalimin e sistemit grohës në institucionet publike dhe shmangjen e përmbytjeve si pasojë kushteve atmosferike. Po punim tani për kalendarin që kur të vinë ngricat, si ato që patëm dimrin e kaluar, më pak shkolla të ndjen problematikën e ftohtës. Kështu që pothuajse në të gjithë shkollat e Tiranës, investimi numër 1 ka qenë kaldara në verë që të na funksionojë në dimër dhe mos kemi problematika. Rekonstruksioni total i shkollës në nënveçare Siri Kodra parashikon sistemimin e të gjitha linjave elektrike, hidraulike, nyjeve higjieno-sanitare, si dhe rehabilitimin e palestrës. Gjithashtu do të bëhet rilyerja e fasadës dhe sistemimi ambienteve të jashtme. Pas deklaratave të ministrit të jashtëm serb Ivica Dačić për një sër propozime që sipas tij do zgjidhin një herë për gjithmonë përplasjet mes Prishtinës dhe Beogradit, ka reaguar ministri i jashtëm i Kosovës Enver Hoxhaj. Ai është shprehur se Kosova është një demokraci multietnike me kufi të qartë dhe të njohur ndërkombëtarisht që nuk do të ndryshojë. Përmes një artikulli të publikuar në mediat serbe ditën e hënë, ministri i jashtëm serb Ivica Dačić hedh një sër propozimesh që sipas tij do të zgjidhin një herë përgjithmonë përplasjet mes Prishtinës dhe Beogradit. E mes të tjerave Dačić propozon edhe ndryshimin e kufive. Të gjithëve u duhet në zgjidhje përhershme e konfliktit shqiptaro-serb, e kjo zgjidhje mund të arrihet vetëm përmes një marrëveshjeje, ku secili do të fitonte dhe njëkohësisht do të humbte diçka, shkruan Dačić. Kryediplomati serb, njëkohësisht dhe aleati kryesor i presidentit Aleksandar Vučić, thotë se ka
ardhur koha për një kompromis historik. Ndarje qërë dhe kufive, qëfar është shqiptarve të jetë shqiptarve dhe qëfar është serbëve të vazhdoj të jetë serbëve, thot ai. Da që shkërkon gjithashtu dhe ngritjen një bashkësie të pavarur të manastireve serbe dhe këtu propozon modelin grek, e po ashtu dhe ngritjen e bashkësisë së komunave serbe. Ai thot se këtu duhet të përqendrohen palët dhe nuk ka më kohë për të humbur. Propozimi im është real dhe me interes të përbashkët si dhe për serbët ashtu dhe për shqiptarët, shkruan ai ndër të tjera. Ndërkohë ministri i jashtëm i Kosovës Enver Hoxhaj nuk ndan të njëjtin mendim me Dačić dhe reagimin e ka bërë përmes rrjeteve sociale. Kosova është një demokraci multietnike me kufrin të qartë të njohur ndërkombëtarisht dhe nuk do të ndryshojmë, shkruan Hoxhaj. Krye diplomati i Kosovës i cilëson si të rrezikshme idetë e hedhura nga Beogradi, idetë e rinovuara të Serbisë për ndryshime kufinsh janë të rrezikshme dhe të papranueshme, shkruan ai. Do të vijmë tek më të tjera informacione duke u ndalur në lajmet nga bota. Greqia vazhdon të përballet me një val intensive zjarresh që kanë filluar ditë më parë. Aktualisht situata më shqetësuesh në rrethinat e Athinës, në zonën veri lindore, si dhe në rrethin e Ilias në Peloponez. Greqia po vazhdon të përballet me një val intensive zjarresh që ka filluar ditë më parë. Aktualisht situata është më shqetësuese në rrethinat e Athinës, në zonën veri lindore, se dhe në rrethin e Ilies, në Peloponez. Në Europos pranë Athinës, forcat zjarfikëse po luftojnë që të vënë në kontroll vatrat e zjarrit, duke shfrytëzuar faktin se intensiteti i erës është dobësuar. Edhe pse nuk është bërë ende një bilanc zyrtar i dëmtimeve, autoritetet lokale thonë se 10 rabanese janë shkatëruar tërësisht ose pjesërisht. Disa prej njësive bashkiake të Europos janë shpallur në gjendje emergjence. Shumë prej akseve rrugore në zonë vazhdojnë të jenë të bllokuara që nga mesnata, dhe ndërsa dhjetra zjarfikëse mjete po përleshen me zjarret, forcat politike në vend janë përfshirë në një luftë deklaratash me akuza dhe kundër akuza. Ministri grek i drejtësisë deklaroi se zjarret janë pjesë e një plani të organizuar. Sipas tij, vetëm në ishullin e Zakincës organizuan në të njëjtën kohë 15 vatra zjarri. Nëse ky nuk është një plan i organizuar zjarrvënie, atëherë çfarë është, drejtoi pyetjen retorike ministri grek i drejtësisë. Por deklaratat e tij shkaktuan reagimin e fuqishëm të gjithë partive të tjera. Ndërkohë edhe në Portugali situata e zjarreve është tepër e rëndë. Rreth 2000 zjarfikës janë duke luftuar me zjarre të cilat ditët e fundit kanë marrë përmasa të mëdha, ndërkohë që vendet fqinje kanë dërguar mjete për të ardhur në ndihmë për shuarjen e flakëve. Një vajzë 13 vjeçare humbi jetën dhe 12 të tjerë mbetën të plagosur pasi një automjet u përplas me një pizzeri në një qytet pranë Parisit. Ngjarja ndodhi mbrëmje në së hënës. Policia arrestoi drejtuesin e automjetit, një 32 vjeçar francez. Nuk bëhet fjalë për një sulm terrorist. Një vajzë 13 vjeçare humbi jetën dhe 12 të tjerë mbetën të plagosur pas një automjeti u përplas me një pizzeri në një qytet pranë Parisit. Gjëja ndodhi mbrëmjen e së hënës. Policia arrestoi drejtuesin e automjetit, një 32 vjeçar francez. Nuk bëhet fjalë për një sulm terrorist, por autoritetet thanë se autori kishte shfaqur shenja depresioni. 32 vjeçari kishte tentuar vetvrasjen 3 ditë para kësaj ngjarje. Megjithatë, motivet pse goditi pizzerinë duke i marrë jetën dhe një vajzë të vogël e duke plagosur ndër të tjerë dhe vëllain e saj janë dhe të paqarta. Policia franceze njoftoi se në makinë bante edhe një armë, por të shkuar kriminale nuk ishte. Gjëja ka të rrequr vëmendjen. Pasi kohët e fundit goditjet me automjete në ambiente publike janë bërë të shpeshta. Ato po përdoren nga ekstremistët islamik për të kryer sulme terroriste. Rasti më i fundit kishte i javës së kaluar kur një person goditi me automjetin e tij një grup ushtarësh në Paris, duke plagosur 6 prej tyre. Pas paralajmërimit të presidentit amerikan Donald Trump për një ndërhyrje ushtarake në Venezuelë, presidenti majtist venezuelian Nicolas Maduro urdhëroi nisjen e stërvitjes ushtarake në shkallë kombëtare për të qenë në gatishmëri për kundërpërgjigje ndaj çdo sulmi nga jashtë. Pas paralajmërimit të presidentit amerikan Donald Trump për një ndërhyrje ushtarake në Venezuelë, presidenti majtist venezuelian Nicolas Maduro urdhëroi nisjen e stërvitjes ushtarake në shkallë kombëtare për të qenë në gatishmëri për kundërpërgjigje ndaj çdo sulmi nga jashtë. Maduro tha se stërvitjet masive ushtarake do të zhvillohen në 26 dhe 27 gusht. Presidenti venezuelian foli gjatë një manifestimi protin në kryeqytetin Caracas, i organizuar kundër asaj që ai e quajti çizme imperialiste amerikanëve. Teksa tensionet me
mes Venezuelës dhe Shteteve të Bashkuara janë rritur. Zëvendës presidenti amerikan Mike Pence zhvilloi një takim me refugjatët venezuelianë në Kolumbi, atje ku numri 2 shtëpisë së bardhë ndodhej për 2 ditësh në një vizitë zyrtare. Ai tha se administrata Trump nuk mund të qëndrojë duar kryq kur një shtet zhytet në diktaturë. Venezuelën e konsideroi një shtet të dështuar. Kishte kohë që diskutoi për të premten presidenti amerikan Donald Trump sa publikisht se administrata e tij po shqyrtonte mundësinë për një ndërlyrje ushtarake në Venezuelë. Kriza venezuelane e ka zënë afillën prej vitit 2015, ku zgjedhjet parlamentare i fitoi opozita. Por presidenti Maduro nuk pranoi të njëjtën, duke ndërmarr hapa ligjor, duke i konsideruar këto zgjedhje të jashtëligjshme. Tensionet janë ditur në sipër më pas protestave të përgjakshme që shoqëruan zgjedhjet parlamentare të 30 korrikut, ku majtiset e Maduros fituan shumicën. Por ato nuk u njohën nga opozita dhe faktori ndërkombëtar. Deri më tani gjatë protestave anti-Maduro janë vrarë mbi 100 persona. Kim Jong-un është rrequr nga kërcënimi për të sulmuar me raketa Guamin, një territor të Shteteve të Bashkuara në paqësorin perëndimor. Vetë lideri suprem i vendit komunist ka përjashtuar mundësinë që Korea e Veriut të sulmojë para këtë ishull. Kim Jong-un është rrequr nga kërcënimi për të sulmuar me raketa Guamin, një territor i Shteteve të Bashkuara në paqësorin perëndimor, i vendosur në atë që njihet si Mikronezia. Guam i zuri vend në mediat ndërkombëtare pas deklaratave të Pyongyangit se do të shfarosë Shtetet e Bashkuara duke nisur me Guamin. Por pak ditë pas kësaj deklarate, vetë lideri suprem i vendit komunist është të rrequr. Ai ka përjashtuar mundësinë që Korea e Veriut të sulmojë para këtë ishull. Ne jemi të përgatitur për të sulmuar Guamin, por përpara se të ndërmarrim ndonjë veprim do të shohim se çfarë do të bëjnë imperialistët amerikanë, thuhet në deklaratën e shpërndarë nga televizioni shtetëror në Pyongyang. Ndërkohë presidenti i Koreas së Jugut i kërkoi Washingtonit vetë përmbajtje dhe tha se askush nuk mund të ndërmarrë një sulm ushtarak në këtë ishullin e ndarë pa miratimin e Seulit. Qindra njerëz konsiderojnë të vdekur nga përmbytjet katastrofike që kanë goditur shtetin afrikan të Sierra Leones. Një kodër e tërë është shiti pranë krye qytetit Freetown, duke mbuluar me baltë dhjetra shtëpi. Autoritetet thanë se numri viktimave pritet të jetë tepër i lartë, pasi banorët e zonës ishin në gjumë në momentin e rrëshqitjeve. Ekipet e emergjencave janë në luftë me kohën, në përpjekje për të gjetur të mbjetuar. Megjithatë, viktimat nga rrëshqitjet e tokës në vendin afrikan nuk janë të pazakonta, pasi kontrollet për ndërtimet në zonat e rrezikuara janë minimale dhe administrata vendase është e dobët. Dhe tani ju falënderoj për parashikimin e motit për sot dhe nesër. Ishte edhe njëherë të jutë kryesor të këtë edicioni informativ. Zjarët të zbatra janë aktive policia procedime për zjerë një rama për gazetin sërbe i njëja të sotës në Serbia zgjidhja përfundimtare. Kremati me lëve i në jalë vende për shkon drejt diktaturës. Greqia prej ditë është në plak, vion të përbalat në zjarët. Të ndërruar të shikues, këtu jemi përfunduar edicionin informativ dhe Shian Televizion. Ju falenderoj për unë, mund t'jem bashkë mirë pafshim.